Ok, hard. Sta kështë e mërë menja, Julian. Ja, s'ma ishte mërë menja. Ja, ja ku, ja ku erdi para dita. Para përgjësive. Ja ku erdi dita, ja ku erdi dita. Me lëngje, me gjërë. Këtu ke shumë gjëra të të mërshme. Si që shikon. E shof, e shof. Ke vez. Ke dhe këto kombinimet që futën stafi dhe bëjnë qatë i dojë. Kjo që është kjo? Nuk ja kam idenë. Qëfar është kjo? Mjell me ujë. Mjell me ujë. Mjell me ujë. Ai kupton sa interesante duket që në kështu. Ke edhe kështu me piper, me qep, me gjëra. Ke kola me, kjo me çfarë ishte? Kafe me krip. Ke shumë kombinime aty. Dhe unë tani do të bëj pyetjen, Julian. Nëse do përgjigjesh, nuk do pish asgjë. Po, nëse do përgjigjesh do pi në do pi të gjitha për njerëz. Jo të gjitha, më. Atë bësh aka. Nis nga kjo. E para. Nga kjo nisim? Po. Dhe pyetja e parë është për Julian Dedën. Tregon një rast hatërmbetje me Turjan Hyskën. Po më? Ta tregojmë. Mhm. Bëm një bisedë para tash i përfushat për shkak të balancave mes opozitës dhe pushtetit. Dhe isha pak hatërmbetur sepse mendova që spektakli po mban pak anën e pushtetit. Kjo ishte rast i parë i hatërmbetjes me Turjan. Jo, të parë një rast. Një rast, jo pa një rast thjesht. Okej. Okay. Dhe po, po e rregullum pastaj, s'ka problem. E kuptoj, po sigurisht. I ra më shumë opozitës. Domethënë Turjani po mbronte pushtetin, ti po mbroje? Jo, unë mendova se spektakli, duke pasur spektakl. Po mbante shumë, po mbante anën andej më shumë. Edhe u debatosëm dhe po them ngeli hatri, po themi se e kuptoj, hatërmbetje, okej, kjo ikën. Iku kjo. Iku kjo. E lem këtu poshtë. Dhe më thonë 2, 4, 6, 8, të ke edhe 9 pytja, apo jo? Po. Ajde, oci, ajde. Pse, qa kujton ti? Qa kujton ti se s'punojmë ne këtue? Ore të tëra përgjigje... Oferta e fundit nga një televizion. TV Klani. S'kam pas tjetër. Po s'kam pas, ma. Oferta e fundit ka qenë nga TV Klani. Nuk lejohet pra. Na duhet i gjonë neve, pse ne punojmë për lajme këtu se s'punojmë për... Oferta e fundit nga televizion, TV Klani pra ka qenë. Po jo pra, na duhet një ofertë, do me kur ke qenë TV Klan, se ti TV Klan një. S'kam pas pra. Po pa... s'kam patur mo. Po jo mo. Po së shfarim që s'kam patur mo njëri. Që po kjoj mo. Po s'më kanë bërë mor ofertë mor, se s'kanë... Po s'kan, s'kan... quhet? Quhet? Po përgjigja. Emi. Po, ha, sepse shiko, unë përgjigja. Unë po t'kisha ofertë jo, nga jo. Ne nuk e quim te, po po ta falë të ratë. Për këtë zebe nuk i quim të gjërë. Edhe njërë, stafi. Okay, folini pak Olcis, folini pak. Mesazhi i fundit në telefon me një nga deputetët e Partisë Demokratike. Po. Me një nga që është zgjedhur tash. Po, i thash do ham dark, i thash. Po, do ham dark, shoh ham dark me Fred Rushen. A, pa, ne du me pa. Telefonin në rese. Për kështu ças them. Më fal, mesazhi i fundit ka qenë mirëmëngjes deputet. Pa. Edhe më tha mu, je me atë shokun tjetër se është një formë kështu, po themi, për të bërë shaka. Ja. Po mos e trego sepse nuk është etike, jo, s'është etike, jo, no. E kuptoj. Nuk është etike. Deputet mirëmëngjes. E kapë? Okej. E kuptoj. E lexove emrin sipër? Ka drejt, po. Fred Rushaj. Po. E përshëndesim. I treti i Tiranës. Good. Hop of luck. Ui, që në boni kjo neve. Po, që më thash mërë, se di kujdoj qësh gjithë të gota. Na shkrin. Ore, mirë që si ishte loja që ti pishti nëse ja përgjigjet. Mirë që si kjo loja. Kush nga personajët publike të ka Lek Borgj? Albano. Më ka i 2000 leksh. Ja, ja, ja. Ja, si uen këta të ashe. Po. Që që? 2000 lek. A, do lek madhë, ja, s'm'ka asë një, se nuk para jap lek borç. A, shef, këtu t'a shi, s'ke qapë. Po s'm'ka mër. Po, e do se s'bën të m'ket një. Një. Pësa aty është? Albano, pra. Po t'a thash. Po, sa lek t'ka? 2000 lek. A, ma ha, t'a shi e burba. Po, e bella, to, benestraf, kula. Po, ja, ma ka e kjo është? Albano, t'ka lek borç. Po. Oke. S'po themi shifër, hiku dhe kjo. Kush është aktori me cilin nuk do doje të punoje kur? Që sot e tutje pra, sepse... Po, që sot e tutje, absolutisht. Ka punuja për fatë keqë, me Salcan. Salcan o rapin, nuk do të punoje kur? Ne. Nuk e meriton. Iko dhe kjo. Iko dhe kjo. Ka në e arsye specifika, apo? E të shikë kjo, së është pisa. A, oke.
Vazhdoj pak. Tregon një rast konflikt përplasjeje me bashkëshorten për shkak të profesionit. Konflikt përplasje, dhe më thënë se përplasje është kështu, deri në divorc, se kupton ti, po. Po konflikt, po. Konflikt. Shar momenti. Po, po, nga këto, për shkak profesionit, nga këto vonesat, nga këto... Se shpër për shumë këto... nëjerë, gjelozë kështu për nëjë aktore, për nëjë... Jo, nuk është bas njerë, sepse nuk është se i kam dhënë nëjerë shkak më bëhë gjelozë, se s'kam pas nëjerë... E kuptava. Si puna jote më rrës, nuk është se ja, puth njëri në sytë... Ska shansë, ska shansë... Qa boti... Rrugët dynë... Po, po për qështjen orarëve, po, po ngele, për i thash, po këta e më punë, dhe që të bëjë, ja, ne jo të orarëve, jo të gjojmë herit, jo të gjojmë herit, dhe kjo ka qenë. Plasi. Plasi. Iko dhe qeto, ja. Iko... Ate vajnë do t'a pion, dhe dhe e përgjitë në Kastile. I, ka vaj këta? Vajnë. A, këta. Ok. Se la bënë mirë për... Cili. Me frena dore. Cili ka qenë momenti më i vështirë në jetën e Julian Dedës? Atëherë momenti më i vështirë, po themi deri tani që është një moment i vështirë, ishte ajo që kalova me babain për çështjen e Covidit. Kaluam një ca ditë shumë të vështira. Do një, po them një muaj, por tani është mirë. Tani është mirë. Hiqte, lërë e vizën, lërë e vizën, hiqte, hiqte. Lërë e vizën, si si tjesën e po një... Që tje vla, regullat i vendosë vetë... Aha, se da pa mirë për fytin mo! Okej, kalim të këpërjetja tjetër që është. Kush nga femrat e ekranit apo showbizit shqiptar të pëlqen? Që ke një simpati? Marina. Marina Vjolca? Po. Që kam një simpati, pa, apo thu për... Në që kuptim e ke fjallin të qështë? Jo, simpati pra, që simpati... Si figure ekranit, po. Marina rezaton një mjesi, një pozitivitet dhe një, do më thonë, është shumë e thjesht në mënyrën se si e të bënë gjënë. Po, më vla, po pje një për qefë më bursonë të gjënë. Do t'a pi pra vajnë, fund, do t'a ja përgjitë, do pi dhe vajnë. Okej, unë heqë vajnë tani. Pse budallë jam unë? Edhe pse budallë, mos ja përgjitë, qaf letër. Unë thash do pi vajnë, hoqë vajnë ti. Ta shike për ta pi, majmen. A e vem bast. Po, adje. Sa është roga jote në Kalifornia? Foli cik të shi. Një milion lek, vjetra. Tashi. A do, atë që është me letra. Po e thash, ashtu. U jo, u s'thash që me letra, u thash, sa është roga jote në Kalifornia? Po nuk lejohet me thonë rogë, që është dhe apini. A shef? Se s'lejohet, është munges etike. Që kujtë di jam budallën? Tashi. Zjedh. Që ishte kjo, ju lutem? Jo, jo, s'kemi nevoj. Jo, po du me di që ishte, kjo ishte uj me mjell. Po kjo? Po pije ti ta provojmë. Kjo është me ginger. A, mos e pija shumë, për... Ja të gjithë, mjës pjetë... A ta pi këtë ujin? A ta pi këtë ujin? Pije vla, ja kërë këtë. Me cilin prej aktorve nuk flet? Një nga aktore që nuk flet, përveç nuk lejohen personajet që janë të thënë përpara. Që nuk flet sot. Aktor që s'flas me te? Pa. Vëdo ma jesh. Me tjerë flas. Ja, të shurës të se nuk vedi. Flas me, me gjithë flas me. Ja. E na duhet emri. A i që ta shpar? Ja, praj, ke... Do i tjetër, do të mos flas me i tjetër të shqip. Unë flas më me... Unë flas më me këtë me gjithë. Ja, me një që nuk flet. Përveç personajëve që i ke djegur gjatë lojës. Me gaz gjogën. Me kë? Me gaz me në gjogën. Nuk flas. Nuk flet. Jo, e njef kush është? Jo, se kjo është e të mërshme të shqip, që ti ta bësh këtë. Që tu shjo. Pa i njof gaz me në gjokën edhe është njëa pedagogët më të mirë. Aaaaaah! Ok, njof. Nuk flasë me të. është njëa pedagogët më të mirë. Nuk pse? Pa të shi, s'ka, a që shpytja, me kësë fletë. Kuptaj. Pije që këti. Jo, jo. Pa ja, pije.
Nu më lejon se. Mai bën, mai bën. Jo, mëse nuk është, nuk të bën mirë, nuk të bën mirë, nuk të bën mirë. Okej, ky është. Okej. Kjo ishte dhe loja me Julian Detë, po ne sapo kemi filluar. Po, po kemi prapë. Se ti je vetëm në pjesën e dytë, por ne bashkë kemi edhe një pjesë të tretë. Ah, ajo është aty ku planohen pinguinat. Bravo. Tani do të rikthej edhe një herë në apartamentin Disle, Julian Detë. Hajde shumë. Shihem pas pak me Julian Detë.